Mirë, sante së bashku me kryetarin e komunës Gostivari, Zotri Alben Taravalin, vizituam fikse pare i zjarë fiksit, tani jemi këtu në stacionin policor në Gostivar. Mesajë ju ndërit tek punonësit këtu është që të kenë sa më pak punë, që të kenë sonte një natë më të qetë dhe viti që vjen viti 2022 të kenë pikse pari shëndet dhe gjithashtu të kenë një vit të letë pa patur probleme me qytetarët dhe problemet lojt tjetër.